Fundviti është periudha më festive, pasi drita dhe dekori Krishtlindjes dhe vitit të ri, për cilin nota pozitivitetit e gjithë se cili prej nesh. Një vënd të veçan në këto festa, zë dhe menuja e tyre, pasi qytetarët janë më të predispozuar të bëjnë shpenzime te atyre të zakonshme. Tradita e kalimit të festave në shtëpi, vitet e fundit është vëndësuar nga dëshira për të festuar në restorante, të cilat servirin menu të veçant për ditët festive. Ne sot ishim me kamerën tonë në një nga restorantet më të njohur të Durrësit, tek Rimini. Së bashku me administratorin Ilir Sakollari, do të zbulojmë më shumë detaje nga përgatitjet dhe tryeza festive, e realizuar me mjaft gusto dhe shije nga stafi i përkushtuar. Cilësia e produkteve është një garanci më shumë për klientët. Ne në të gjitha mënyrat kemi munduar që të marrim produktet më të mira, kërkojmë që t'i marrim sa më të freskëta që të mundemi, duke ruajtur imagjin dhe traditën e lokalit tonë. Bëjmë një menu fikse për familjet, se na pëlqen duke qenë një ambient ose një lokal që është familjar, përpiqemi gjithmonë që të krijojmë një ambient sa më të mirë për familjet. Ne kemi rritur shumë cilësinë e si të ekspozimit të gjërave, si mënyrën e përgatitjes të gjithë produkteve që bëjmë, duke u aggjornuar në një mënyrë të vazhdueshme me atë që kërkon koha. Si pjatë e parë në tryezën festive, serviret antipasta e ftohtë me bazë produkte deti. Kjo është një menu në bazë peshku me prodhimet më të mira të detit. Kjo e filluar nga antipasta jonë e ftohtë peshku, në të cilën ne kemi të vendosur pak sepje, kemi një koktej të vogël karkalecash, kemi dy acuge të marinuara dhe pak koktapod me patate. Salmon gavalak si e quen që bëjmë vetë, po dhe këte e bëjmë vetë. Kemi një levrek të marinuar, kemi pak skampi, dy ostrike dhe pak karkaleci. Është e lehtë, e shijshme, është e lehtë të hap dhe oreksi. Është e lehtë, e shijshme dhe nuk të rëndon. Janë pak gjëra e çik më të rafinuara. Që nga ditët e para të hapi së restorant Rimini, pasta apo makaronat si që njohim ne, përgatiten nga vetë stafi i kuzhinës. E për këtë, kushdo i ka provuar ka mbetur mjaft i kënaqur. Ne i bëjmë vetë makaronat, janë dy gra që kanë vite që punojnë këtu kene. Ato përgatisin çdo mëngjes, vinë dhe përgatisin pastën tonë. Kjo është një lloj makarone që ne quajmë një emër, është emër italian, nuk është emër shqiptar, që është stroca preti, po është ardhur nga ande, ne jemi çik të italianizuar, si të themi, me disa produktet. Durrësi ka pasur lidhje shumë të ngushta me Italinë, kështu që kjo është e vërtetë. Dhe kjo është me fruta deti, me produkte. Është një past që shumë e shishme. Krahas kuzhinës italiane, nuk mund të mungojnë dhe gatimet tradicionale. Një taf peshku me perime të stinës është mjaft e kërkuar, dhe si që thot Iliri, ajo na kujton gjellët me lëngë, të pranishme për herë në tryezat shqiptare. Kemi menduar të vendosim edhe një peshku në furrë me zezavate. Edhe kjo është një gjë shumë e shishme, shumë e mirë që hahet me kënaqësi, sepse hynë edhe qikë ke tradicionalia jonë, që kemi qefi qikë me produktet tona, që të thënë, dumi qikë langë, dumi qikë patatën, dumi qikë lukë, edhe peshkun e kemi të detit tona, nuk bëhet fjalë fare. Në festa, nuk ka se si të mungojë ëmbëlsira, por këtë herë nuk kemi baklavan tradicionale, por krema katalanën. Me sheqerin e djegur në sipërfaqe dhe shijen e veçantë, mbetet zgjidhja më e mirë pas një dreke apo darke të pollshme. Është një që quajmë krema katalana, që bëhet në mënyrën e vetë, me këtë sheqerin e djegur dhe kush e ka dëgjuar që hajnë se është që vjen nga Spanja si ëmbëlsirë, por shumë ëmbëlsirë mirë. Në fund edhe një disa fruta egzotike për shërbimin përfundimtar. Kjo shoqërohet gjithmonë pastaj me një verë të bardhë. Megjithëse jemi në sezon festash, ku shpesh e teprojmë me ushqimin, Iliri thotë se klientët preferojnë të hanë shëndetshëm. Është një menu e lehtë, nuk rëndon shumë. Njerëzit kërkojnë që të hajnë sa më të shëndetshëm. Klientët besnik të restorantit janë jo vetëm durrësakët, por dhe shtetasit e huaj që e frekuentojnë prej rreth 15 vitesh. Mungesa e kompromiseve në dëm të cilësisë ka qenë pika më e fortë për Riminin. Dhe të huajt që vinë, kur e provojnë shijet, thënë, është akoma mundësia ose koha që këtu hahet
një produkt akoma i freskët. Kemi klient fiks, kanë qenë çift, janë bërë me fëmijë, arritur fëmijët janë bërë 10 vjeç dhe vinë akoma këtu dhe kjo është një kënaqësi. Festat janë në prag dhe me urimin për një vit të ri sa më të mbarë dhe të begat, restorant Rimini ka për gjithçka gati për një krishtlindje dhe vit të ri që do të mbahet më në qatë.